Përshëndetje, mirë se vini në programin Doktori në Familje. Unë jam Lulita Dimushi dhe është kënaqësi që të takohemi sërish sot për të ndarë me ju këshilla për shëndetin. Ne dëshirojmë të ndihmojmë në mënyrë praktike të bëni zgjedhjen e duhur. Tema që do të trajtojmë sot është sindromi vertiginoz, e quajtur në gjuhën popullore si maramendja. Për të trajtuar këtë temë, sot kam të ftuar në studio doktoresh Aniza Kuçi, mjeke, otorinolaringologe, pram Poliklinikës së Specialiteteve nr. 3, ose si që njët nga të gjithë si Poliklinika Qëndrore, si dhe pedagoge pram Albanian University. Doktoresha Njeza, mirë se vini në studion tonë. Mirë se ju gjetë e dashur, shumë faleminderit për ftesën. Jeni është, mirë pritë. Është një kënaqësi që t'ju flasim pacientëve dhe t'ju orientojmë ata drejt një mjekimi sa më të mirë dhe një diagnoze sa më të mirë për smundjet e tyre. Sot do flasim për sindromin vertiginoz. Mund na tregoni pse quhet sindrom dhe jo smundje? Sindromi vertiginoz është një simptom ose është një shenjë klinike e cila shfaqet dhe shoqëron smundje të ndryshme. Sindromi vertiginoz ka të bëjë me çrregullimet e ekuilibrit. Dhe çrregullimet e ekuilibrit janë, domethënë është një gjendje, çrregullimi i ekuilibrit është një gjendje për pacientin e cila është shumë shqetësuese sepse ajo i ndryshon atij cilësinë e jetës. Unë do doja të listoja këtu një listë, do doja të jepja një listë të gjatë edhe të sëmundjeve të cilat shoqërohen pra me një sindrom vertiginoz. Dhe jo të gjitha sëmundjet që shoqërohen me sindrom vertiginoz dhe pacientët që vinë te ne për të gjetur diagnozën e saktë, do të thotë se kanë sëmundjen e vërtet të veshit të brendshëm, ose që quhet ndryshe dhe ne do flasim gjatë për të, që është sëmundja e menjerit. Gjendjet e ndryshme apo patologjitë e ndryshme që shoqërohen me marrjen e mendve mund të fillojnë që nga çrregullimet ose që nga kriza hipertensive, e cila shoqërohet pra me marrjen e mendve. Çrregullimet të tjera mund të jenë çrregullimet e diabetit, pra edhe te pacientët diabetik ne kemi shoqërohen pra me marrje mend. Çrregullimet të tjera janë çrregullimet e gjendrës tiroide shoqërohen me marrje mend. Në gjendjet e ndryshme virale mund të kemi marrje mend. Në gastroenteritet, të cilat si rezultat i dehidrimit mund të shoqërohen me marrje mendsh, gjatësinë së verës, ne kemi shumë pacientë të cilët si rezultat i uljeve të tensionit që bëjnë mund të shoqërohen edhe këto me marrje mendsh, gjatë stinëve të ndryshme virale për të cilat ne jemi të detyruar të marrim dhe antibiotik, shpeshherë edhe ata mund të na japin çrregullime në veshin e brendshëm dhe të shoqërohen me marrje mendsh. Dhe përveç këtyre kemi dhe sëmundje të tjera të veshit që shoqërohen me marrjen e mendve. Pra, jo gjithmonë marrja e mendve është një sëmundje e veshit të brendshëm, sepse ne na vijnë shumë pacientë dhe pacientë që mund të vinë dhe nga mjeku i përgjithshëm apo dhe nga mjeku specialist dhe ai drejton tek ne për të marrë një diagnozë sa më të saktë për sëmundjen e veshit të brendshëm. Dhe jo gjithmonë është sëmundja e veshit të brendshëm. Atëherë ju na treguat se cilat patologji mund të çojnë në mund të çojnë pra në këtë marrje mendje. Në këtë marrje mendje. Atëherë cila është sëmundja e vërtetë e veshit të brendshëm ose e veshit të mesës siç jemi mësuar të dëgjojmë në popullat? Veshi për një lehtësi studimi, unë doja të shpjegoja të flisja pak për njerëzit dhe për anatominë e veshit. Për lehtësi studimi veshin e ndajmë në tre kompartimente, që është veshi i jashtëm, i cili fillon që nga aurikula ose llapa e veshit dhe përfshin gjithë kanalin e jashtëm të dëgjimit deri në nivelin e membranës timpanike ose daullës së veshit. Ky është veshi i jashtëm. Veshi i mesëm fillon nga niveli i membranës timpanike ose daullës së veshit dhe përfshin kavitetin timpanik. Pra është membrana timpanike dhe tre kockat më të vogla të dëgjimit, që janë maleusi, inkusi dhe stapesi. Janë dhe tre kockat më të vogla të trupit ton, që njihen ndryshe në gjuhën popullore, si kudra, yzengjia dhe çekiçi, por që ne mjekve na pëlqen t'i flasim në gjuhën latine, që është edhe na shkon më mirë për shtatë gjuha latine. Dhe veshi brendshëm, në të cilin ndodhet kokla dhe kanalet semicirkulare. Pra, mund të them se veshi është një nga organet më perfekte të organizmit ton. Ai nuk është përgjegjës vetëm për dëgjimin, por është përgjegjës dhe për ekuilibrin. Dhe sëmundja e vërtet e veshit të brendshëm është e përqendruar pra pikërisht, sëmundja e vërtet e veshit të brendshëm është e përqendruar pikërisht në veshin e brendshëm, sesa ajo prek të dyja,
si dëgjimin, ashtu edhe ekuilibrin. Dhe shpesher ngatrohet dhe termi veshi i mesit. Nuk është veshi i mesit, është veshi i brendshëm dhe ne për ditë mundohemi që t'ja u shpjegojmë këtë edhe pacientëve që na vijnë, sepse s'ka dhe sëmundje veshi i mesit, janë edhe otitet, për cilat është një temë e bukur që ne mund të flasim, pra janë sëmundjet e vërteta të veshit të mesit, kurse kjo është një sëmundje e veshit të brendshëm. Dhe quhet sëmundja e menjerit, sëmundja e vërtetë e veshit të brendshëm, sipas mjekut i cili e zbuloi për herë të parë këtë sëmundje. Nëse konsiston, të flasim pak pra dhe ndoshta edhe për shenjat klinike. Shenjat klinike, po na intereson domethënë që një pacient duke dëgjuar nga ju se cilët janë shenjat, do të ditë ku të drejtohet. Patjetër. Në radhë të parë, për një pacient i cili vjen tek ne me problemin e veshit të brendshëm, atëherë ndjesia e parë që është, është ndjesia e mbushjes së veshit. Pra i thot, unë 24 orë, para se të kisha krizën e parë, kam ndjesinë e veshit sikur kam ujë në vesh. Shpeshherë pacienti përpiqet të futi dhe gishtin brenda në vesh, sikur për ta ngacmuar, ndoshta do t'i lirohet, pra përpiqet, por është një gjë që nuk ikën. Së bashku me ndjesinë e uljes së dëgjimit dhe të mbushjes së veshit, fillon edhe pak ajo zhurma në vesh, që pacienti mund ta ndjejë 24 deri në 48 orët e para. E bezdisur, si zhurma. Është shumë e bezdisur, megjithatë ai mendon se shumë herë pacientët na vijnë pikërisht në momentin e shfaqjes së krizës së parë, sepse në Shqipëri nuk është krijuar akoma ajo edukata që në momentin e parë që ne kemi shenjat klinike, të paktën duhet të shkojmë për një vizitë tek mjeku i familjes, por shpesh herë pacientët na vijnë në momentin e krizave. Cila është fizpatologjia e kësaj sëmundje ose si shkaktohet kjo sëmundje? Në brendësi të veshit të brendshëm që ne kemi një pamje shumë të bukur këtu, pra kemi pamjen që fillon që nga pamje normale të veshit dhe pamjen në rast në sëmundjes së menjerit. Pra, si që shikojmë shumë bukur, kemi membranën timpanike që ka konkavitetin e saj oval për shkak të ndryshimit midis presionit në veshin e mesit dhe presionit atmosferik. Fillojmë me tre kockat më të vogla të dëgjimit, male ose inkusi dhe stapesi, të cilat mbyllin dritaren ovale që e kemi të vendosur në veshin e brendshëm. Pra, shumë bukur duket kokla, e cila është përgjegjëse në veshin e brendshëm për dëgjimin dhe aty fillon edhe nervi i dëgjimit, i cili pastaj shkon në nukleusit dhe në korën e trurit, dhe njëkohësisht të kanalet semicirkulare që janë përgjegjëse për ekuilibrin. Në brendësi të veshit të brendshëm fillon dhe qarkullojnë dy lloj lëngjesh që janë perilimfa dhe endolimfa, të cilat që të dyja këto janë lëngje që qarkullojnë dhe shërbejnë dhe për transmetimin e tingullit në brendësi të veshit të brendshëm dhe pastaj për transmetimin e tij në korën e trurit dhe është aftësia se si ne dëgjojmë. Janë perilimfa dhe endolimfa. Në rastet e sëmundjes së menjerit kemi një çrregullim i cili ka të bëjë me mos qarkullimin e mirë të endolimfës në brendësi të një strukture që quhet koklea membranoze. Si rezultat i çrregullimit në akumulimin e lëngut endolimfatik dhe një mekanizëm tjetër që mendohet është mekanizmi vazospastik, pra sepse lëngu fillon dhe prodhohet në një strukturë që quhet stria vaskularis. Pra mendohet që në fizpatologji fillon edhe një vazospazm, pra një ngushtim i endëve të gjakut, që është një nga arsyet dhe arsyeja tjetër është çrregullimi në akumulimin e këtij lëngu. Si rezultat lëngu nuk akumulohet, por ai fillon që të grumbullohet në brendësi. Kapsula membranoze ushtron presionin si rezultat i mos akumulimit të lëngut dhe në momentin e shfaqjes së krizës kemi çarjen e kapsulës membranoze. Në çarjen e kapsulës membranoze atëherë fillojnë shenjat klinike. Pra fillimisht ne kishim ndjesinë e veshit të mbushur, kishim ndjesinë e zhurmës në vesh dhe pastaj shenjat klinike si rezultat i rritjes së presionit janë edhe shfaqja e dukurive të tjera që janë marja mendve, që janë të vjellat, mund të kemi ulje të tensionit në momentin që ne kemi këto shenja klinike, dhe të gjitha këto pra bëjnë shenja klinike të veshit të brendshëm. Kjo është pak a shumë fizpatologjia e kësaj sëmundje, sëmundje nga një ran dhe shenja të klinike nga ana tjetër, për të cilat pacientët duhet të jenë mirë të orientuar. Por në momentin e parë, çfarë do të bëjmë në momentin e parë që në shërbimin e urgjencës na vjen një pacient se e kemi thënë, jo çdo lloj maramendi vjen nga veshi i brendshëm. E para duhet natë. Po, ndesha të pyes në fakt që cilat lloj patologjive të tjera mund të japin këto maramendje dhe si e bëni këtë diagnozë diferenciale? Diagnoza diferenciale. Të kësaj sindrome me sëmundjet e tjera.
Pra, në rasin e parë që një pacient na paraqitet me një, po themi me një sindrom vertiginoz, i cili ka të gjitha shenjat klinike që ne i thamë, më sipër, e para do të masim, do të bëjmë një matje të tensionit arterial. Nëse kemi të bëjmë me një tension arterial normal, apo nëse kemi të bëjmë me një krizë hipertensive. Në rasin kur shikojmë se kemi të bëjmë me një krizë hipertensive, atëherë do të mjekojmë krizën hipertensive. Dhe nëse shenjat klinike qetësohen, atëherë nuk është problemi veshit të brendshëm. Por në një pacient që na paraqitet në shërbimet tona të urgjencës me një tension arterial normal, sistolik dhe diastolik, atëherë ne duhet të shikojmë edhe gjërat e tjera. Dhe në momentin që parametrat e tjerë vital janë normal dhe shfaqen të njëjtat shenja klinike, atëherë na shkon mendja gjithmonë se kemi të bëjmë me sëmundjen e veshit të brendshëm. Përveç kësaj ne do të marrim dhe një bilanc analizash laboratorike, sepse në patologjitë e tjera mund të jetë edhe një anemi që shoqërohet me marrje mensh, një anemi kronike që mund të shoqërohet me marrje mensh. Pra në rastin kur duke bërë një bilanc biokimik të analizave, duke përcaktuar edhe nivelin e glicemisë në gjak dhe gjithë parametrat e tjerë, dhe duke bërë edhe një gjak komplet për të parë ruazat e bardha, ruazat e kuqe, trombocitet, pra serinë e ruazave të bardha dhe serinë e ruazave të kuqe, që na rezulton në vlera normale, atëherë diagnoza do të na çojë tek sëmundja e veshit të brendshëm. Por në veshin e brendshëm ka disa lloj marramendjesh. Pra është kriza e parë që thamë, është kriza e menjerit. Por ka edhe pacientë që kanë probleme me veshin e brendshëm, por nuk kanë këto shenja klinike. Cilët janë këta pacientë, për shembull, do të pyesje ti. Mm-hmm. Pacientët e cilët kur shtrihen në krevat dhe fillojnë rrotullojnë kokën dhe e kuptojnë vet nga e majta ose nga e djatha derisa ripozicionojnë kokën në hapësirë, qetësohet marramendja. Është një marramendje e cila zgjat me sekonda. Tjetër, kur mund të jetë kjo? Ka pacient që nuk ulin dot kokën poshtë për të lidhur këpucët. Pacientët e cilët duan të bëjnë një veprim mbi nivelin e shpatullave, për shembull, të rregullojnë dollapin ose anvisa të ndryshme duke dashur të nderin rrobat e shtëpisë, tek telat e rrobave në momentin e ngritjes së kokës dhe të kanë marrë me por gjithmonë kjo zgjat me disa sekonda. Ato duhet dhe në këto momente të drejtojnë mjekut. Po, duhet i drejtohen mjekut, sepse në gjuhën tonë kjo quhet vertigo benigne e pozicionit. Dhe gjithmonë kur treguam kanalet semicirkulare, të cilat kanë të bëjnë pra me lëvizjen e kokës në hapësirë dhe me pozicionimin e trupit, janë disa kristale të vogla, të cilat janë kristale të përbëra nga karbonati i kalciumit dhe të vendosura në nivelin e veshit të brendshëm. Ndonjëherë si rezultat edhe i sëmundjes së veshit të brendshëm, si rezultat i goditjeve. Pra, një nga arsyet që shpërthen dhe sëmundja e veshit të brendshëm është edhe goditja. Pra, njerëzit të cilët kanë pasur trauma që në fëmijërinë e tyre dhe sëmundja e menjerit mund të shfaqet edhe në mosha më të mëdha. Pra, kjo vertigo benigne e pozicionit shoqëron ndonjëherë dhe sëmundjen e menjerit, thamë. Dhe është me sekonda, dhe përsëri është një gjë që do ta zgjidhë mjeku RL. Pra, me lëvizjen e kristaleve të karbonatit të kalciumit në për kanalet semicirkulare, kemi shfaqen e marramendjes në ato momente, e cila me pozicionimin e trupit në ato pozicion ku pacienti e di që qetësohet, në moment shuhen të gjitha shenjat e tjera. Por, ai e di dhe pikërisht e detyron, e forcon trupin e vetë që mos lëvizi kokën në ato pozicion. Të gjej ekuilibër. Të gjej një ekuilibër. Por kjo... Okay, kur ndodh në krevat, por ndonjëherë ndodh edhe në lëvizje, kështu që normalisht një është person në biçikletë. Një person në biçikletë ka shumë të vështirë, nëse i duhet të orientohet dhe e di që duhet lëvizi kokën, për shembull, nga e majta ose nga e djathta për të parë dhe ka marramendjen, atëherë këtu mund të bëhet edhe një aksident. Dhe pasojat mund të jenë edhe fatale, sepse nuk i dihet në cilin pozicion ndodhet në rrugë. Prandaj, edhe kjo është një gjë që zgjidhet nga mjeku RL. Ka raste kur kjo lloj vertigo benigne pozicionit mund të shkojë dhe të zgjidhet vetë për një periudhë një mujore. Në momentin që ajo nuk zgjidhet vetë, atëherë mjeku RL bën disa manovra ripozicionues, që janë gjëra shumë më specifike për të cilat pacienti vetë do drejtohet tek mjeku RL. Njëkohësisht, një sëmundje tjetër që shfaqet në gjendjet virale është edhe neuroniti vestibular, e cila është një sëmundje virale që prek në mënyrë selektive jo dëgjimin, por prek vetëm pjesën e ekuilibrit. Edhe kjo është diçka e cila, pra është një simptom e cila mund të kaloj, mund të marrë dhe disa javë deri në një muaj, mund të shoqërohet
me vazodilatator, që do t'i themi më poshtë, që zgjerojnë enët e gjakut, me doza zbritse dhe maksimumi mjekimit mund të shkojë një muaj dhe është një gjë që rikuperohet. Dhe kjo ka një maramendje si menieri që mund të zgjasë nga 24 orë deri në 48 orë. Pra, edhe brenda grupit të sëmundjeve të veshit të brendshëm, ne kemi prap maramendje të ndryshme ose është një patologji si menieri, e cila mund të shoqërohet edhe me vertigo benigne të pozicionit të kanaleve semicirkulare, që edhe me mjekim nga njëra anë, edhe me manovra tripozicionuese nga ana tjetër. Deri tani treguam se çfarë është sindromi vertiginoz, patologji që e shkaktojnë atë, si dhe shenjat klinike që shfaq ky sindrom. Vazhdojmë bisedën me doktoreshën. Si e diagnostikoni ju këtë sindrom, doktoresha? Në rastin kur pacienti vjen dhe ka të gjitha shenjat që ne thamë, përsa i përket sëmundjes së veshit të brendshëm, dhe ne kemi bërë dhe diagnozën diferenciale me patologjitë e tjera, me patologjitë kardiake, me një krizë hipertensive, me patologjitë e tjera neurologjike, pasi kemi bërë dhe një bilanc të mirë, pra si bilanc biokimik, si dhe analizat të tjera laboratorike kuadrin e gjakut, të cilat na kanë rezultuar normale dhe pacienti vazhdon me shenjat tona, atëherë në momentin që ai vjen tek mjeku ORL, fillimisht bëhet otoskopia, pra shikohet kanali i jashtëm i dëgjimit deri në nivelin e membranës timpanike, të cilat rezultojnë normale. Njëkohësisht një shenjë tjetër e cila na ndihmon për të përcaktuar patologjitë e veshit të brendshëm është edhe nistagmusi ose lëvizja e pakontrolluar e bulbit okular, që vjen pra në patologjitë e veshit të brendshëm. Pasi kemi parë nistagmusin, i cili është një nistagmus rotator horizontal, janë gjëra më specifike që i përcakton mjeku ORL. Analiza tjetër e cila shërben për të një vendosje të mirë të diagnozës është një audiogram, është audiometria. Audiometria është matja e në mënyrë sasiore dhe cilësore e dëgjimit. Këtu kemi një audiogram e cila është shumë specifike për sëmundjen e menierit, sepse kemi rënje të dëgjimit në tonet e ulta, duke filluar që nga 125 Hz e më sipër, dhe kjo rënje e dëgjimit në tonet e ulta, që është në krizën e parë, me intensifikimin e krizës, pra bie edhe në tonet e larta dhe pastaj kemi një rënje e dëgjimit e cila është më specifike për sëmundjen e menierit, dhe ndonjëherë me intensifikimin e mëtejshëm të krizave, kjo rënje e dëgjimit mund të jetë irreversibil, pra e pakthyeshme, gjë që na shqetëson, ndaj kjo është një sëmundje specifike e veshit, por që na shqetëson sepse ndryshon cilësinë e jetës së pacientit dhe njëkohësisht të dëgjuarit. Kjo është një diagnozë më specifike e sëmundjes së veshit të brendshëm që quhet videonistagmografia. Çfarë është kjo? Pacienti është i shtrirë, nuk do të thotë se pacienti është i monitoruar, por kemi vendosur disa Google Glasses quhen, janë syzat brenda të cilave është e fshehur edhe një kamerë. Dhe kamera kontrollon lëvizjet e syve, të pa kontrolluar të syve, e cila shkaktohet në rastin e krizës. Pra ne çfarë bëjmë? Ne pacientin e shtrirë në këtë pozicion, I provokojmë krizën nga jashtë. Në përmjet aparaturës, çfarë ndodhë? Kjo, në këtë aparaturë, matet në 27 gradë Celsius, 27 gradë Celsius, fillon dhe ngrohet ujë. Në rastin e ngrohjes së ujit, ai fillon dhe prodhon ajër. Në përmjet këti ajri, cili fillimisht është 27 gradë Celsius dhe pastaj 47, ne arrim të provokojmë krizën si në rastin e ajrit më të freskët, ashtu dhe në rastin e ajrit më të nxehtë. Që të kemi një ekuilibër të mirë, ne duhet kemi një funksionim të mirë të dy veshve. Nuk është vetëm veshi i brendshëm që e përcakton, ëh. Kemi dhe sistemin pamor, pra që të kemi një ekuilibër të mirë duhet të funksionojnë mirë tre sisteme. Është sistemi i pamor, pra informacioni viziv që ne marrim nga jashtë, janë muskujt dhe artikulacionet, të cilat na mundësojnë lëvizjen dhe i treti është veshi. Pra që të kemi një ekuilibër të mirë, duhet të funksionojnë mirë të treja ato sisteme. Në rastin kur ne kemi bërë diagnozën diferenciale me dy sistemet e para dhe kemi ngelur tek veshi i brendshëm, atëherë kjo është një metodë shumë e mirë diagnostikuese e veshit të brendshëm. Dhe provokohet kriza dhe shikohet dhe pacienti e kupton vetë që në rastin e provokimit të krizës, nëse në njërin vesh provokohet dhe në veshin tjetër kemi heshtje, kjo do të thotë që ekuilibri, e thënë kjo në gjuhën shumë populore, sepse shumë më specifike, dhe bëhen edhe specializime pas specializimit që ne kemi 4 vjeçar për të marë, sepse jo të gjithë mjekët ORL meren me sindromin vertiginoz, përcakton pra në mënyrë specifike sëmundjen e veshit të brendshëm dhe njëkohësisht shërben për të bërë një diagnozë të mirë diferenciale midis patologjive periferike
që janë sëmundja e veshit të brendshëm dhe patologjive centrale, pra patologjive të trurit. Patologjive të trurit ose patologjive të palcës të trurit, njëkohësisht këtu mund të themi edhe problemet e tjera reumatizmale që mund të ndikojnë në marrjen e mendve, që nuk i përmendëm, por po i përmendim, spondiliartrozën cervikale, të vertebrave të pjesës cervikale, të shtyllës kurrizore, të cilat mund të ngatrohen. Edhe ato mund të ngatrohen. Pra, nëpërmjet videonistagmografis vendoset dhe bëhet një diagnozë mirë diferenciale midis patologjive periferike të veshit ju jeni të dhe patologjive sigur, po. Ne jemi të sigurt sepse ekzaminimi i fundit pastaj, nëse dhe videonistagmografia që në 90% të rasteve jep përgjigjen e saj, ngelet të bëhet ekzaminimi i fundit që është rezonanca magnetike me lëndë kontrasti kryesisht me gadolinium për të përcaktuar pra edhe patologjit e tjera centrale që mund të jenë dhe të shoqëruara me menirë nëse ne gjithmonë kemi dyshimet tona. Pra nëse dhe kjo lloj diagnoze, pra kjo lloj mënyre për vendosjen e diagnozës, kjo lloj ekzaminimi i mirë, na lë gjëra për cilat ne dyshojmë, atëherë ne mund të çojmë pacientin për të bërë një ekzaminim që është rezonanca dhe nuk ka asgjë për të trembur. Dhe rezonanca juve ju ka ndihmuar shumë. Ne na ndihmon. Rezonanca na ndihmon sepse na përjashton pra patologjitë centrale. Megjithatë, gjithmonë rekomandojmë pacientit që pare se të hyjë në rezonancë, sidomos ka pacient për shembull dhe pacientë klaustrofobik, që kanë fobinë nga ambientet e mbyllura dhe ne i drejtojmë për të bërë rezonancën magnetike ose skanerin nuk e bëjnë dot. Dhe shumica e atyre pacientëve ngelen vetëm te videonistagmografia, por gjithsesi duke qenë se është një metodë mirë diagnostike, e cila nuk është evazive, e cila mund të shkaktojë krizën po kriza qetësohet për disa minuta dhe pacienti i rikthehet direkt kosto më të ulët. Patjetër, që është dhe me kosto më të ulët, sepse dhe kosto-efektiviteti ndikon në këto raste, por duke qenë se është një metodë shumë e mirë, e cila nuk është evazive, nuk i komprometon asnjë gjë pacientit që atë ditë mund të kthehet në ambientin e punës. Është edhe më e lirë sesa rezonanca. Për patologjit periferike, ne preferojmë që pacientit gjithmonë përpara t'i bëjmë videonistagmografin krahas audiometris, pra krahas matjes së dëgjimit. Por të vënë gjithmonë një diagnozë shumë të saktë. Pra, metodat e reja që në gjithë botën kanë ekzistuar, metodat e reja diagnostike që në gjithë botën kanë ekzistuar, më përpara janë tani dhe të neve. Ne mund ta diagnostikojmë shumë mirë edhe patologjit periferike, pra sindromi vertiginoz periferik, ku futet dhe menieri. Pasi ju keni bërë diagnozën e sakt, vinë tani tek pjesa më e rëndësishme që është mjekimi i pacientit. Si bëhet mjekimi në sindromin vertiginoz? Kriza e parë bën që pacienti të shfaqet, domethënë të çohet në shërbimin e urgjencës, kryesisht nga familjarët, është e pamundur që me gjithë ato simptoma që ka ai të shkojë vetë. Në momentin e parë bëjmë matjen e të gjitha parametrave vitale që rezultojnë normale, ndërkohë kemi çuar analizat laboratorike për një ekzaminim të hollësishëm dhe pacientit të injektojmë solucionin e manitolit, i cili është një anti-edematoz, pra ulës i edemës, i cili është me natyrë centrale, por njëkohësisht ul edhe edemën që shkaktohet në veshin e brendshëm, dhe manitoli, pacienti e ndjen përmirësimin shumë shpejt. Dhe manitoli jepet në rastin e krizës së parë, mund të jepet ditën e parë dhe ka edhe ditë të tjera, nuk është vetëm ditën e parë, mund të shoqërohet 4 ditë, 5 ditë, por gjithmonë me doza zbritëse të manitolit, injeksionit intravenoz të manitolit. Dhe pacientit pastaj mund t'i rekomandojmë që në shtëpi të marrë ka ekzistojnë edhe medikamente të tjera të cilat duke qenë se pacienti ka dhe simptomat vegetative, pra pacienti fillon të vjellë dhe është e pamundur të marrë medikamente nga goja. Medikamentet janë në formën e stuposteve, të cilat vendosen rektale, të formës së dimenhidrinatit ose gravolit, të cilat i gjejmë rëndom në tregun ton dhe njëkohësisht këto jepen edhe këto me doza zbritëse dhe në një periudhë të shkurtër kohore sipas rekomandimit të mjekut. Ky është mjekimi që ne bëjmë në rastin e urgjencës, por në rastin e mjekimit ndjekës në vazhdim. Duke qenë se kjo është një smundje e cila shoqërohet pra me mbajtjen e ujit në brendësit të organizmit ton dhe kryesisht ujit në brendësit të veshit që është endolimfa, të veshit të brendshëm. Atëherë do t'i rekomandonin pacientit që do t'i themi dhe çfarë janë këshillat që ne duhet t'i japim pacientëve tan, që të kemi një reduktim të kripës dhe të gjitha ushqimeve që shoqërohen me mbajtjen e kripës, e cila njëkohësisht do të mbajë edhe ujin, do t'i japim diuretik, të cilët diuretikët ose shkarkusit të njohur në popullat, të cilat mund të shkojnë një muaj, dy muaj, po me doza të vogla.
Dhe mjekimi të cilën ne e përdorim dhe japim rëndom për një kohë të gjatë, është mjekimi me vazodilatator të tipit të betahistinës, sepse tham që një nga mekanizmat që ne mendojmë se shkakton menjerin, është edhe vazospazma, pra ngushtimi e enëve të gjakut në brendësi të stria vaskularis, që është në brendësi të veshjet të brendshëm. Betahistina jepet me një dozë, edhe kjo me dozë zbritse, por mjekimi mund të shkojë nga 6 muaj, mund të shkojë deri në 9 muaj, dhe pacienti nuk duhet të trembet, sepse gjithmonë pacientët tanë në momentin që i thua që mjekimi do vazhdojë për disa muaj, shpesherisht që i sqarojmë që nuk është në një mjekim shumë i fort, nuk të kompromenton asgjë, e vetmja gjë që mund të jetë, mund të japim ndonjë mbrojtje stomaku në rastin e marrjes me doza të larta për pacientët, që njëkohësisht mund të kenë edhe sëmundje të tjera shoqëruese, të sëmundjeve sistemike siç janë hipertensioni apo diabeti. Betahistina jepet me dozë zbritse, kryesisht 24 mg, e cila mund të jepet 3 herë në ditë. Por disa muaj në varësi të shenjave klinike mund të kaloj 2 tableta në ditë, 1 tablet në ditë, gjysmë tablet në ditë, deri në mbylljen e një cikli të plot që mund të shkojë nga 6 muaj deri në 9 muaj. Njëkohësisht, ne mund ta japim këtë dhe me shoqërues të tjerë, siç janë për shembull medikamentet e formës bimore, një medikament është Ginkgo biloba, e cila është një bim që rrit njëkohësisht imunitetin, por njëkohësisht edhe ushqen në nervin e dëgjimit për të mjekuar në një farë mënyre shenjat shoqëruese, siç janë rënja e dëgjimit që ne kemi thënë. Njëkohësisht edhe dhënia e medikamenteve, domethënë e shtesave të tjera ushqimore, dhënia e magnezit, e vitaminës D, dhënia e grupit të vitaminave B, të cilat edhe këto janë në fizpatologjinë e shkaktimit të smundjes, e ndihmojnë shumë pacientin. Ky është pra mjekimi afatgjatë që ne japim pacientit. Në rastet kur edhe me gjithë mjekimin medikamentoz, krizat intensifikohen dhe është e pamundur që të dominohen, atëherë bëjmë injeksionet intratimpanike. Pra, injeksionet intratimpanike bëhen në brendësi të kavitetit timpanik, kuptohet se do bëhen në sallën operatore, mund të bëhen me empirës lokal të kanalit, por sigurisht bëhen nga mjeku RL dhe punohet në vesh me mikroskop. Mund të jenë të tipit të dexametazonit ose dhe të gentamicinës intratimpanike. Dhe në fund, nëse pastaj këto kriza janë kaq të shpeshta, cilësia jetës së pacientit ndryshon, pacienti ndonjëherë nuk arrin të ngrihet nga krevati rezultati krizave, bëhet pastaj edhe ndërhyrja labirintektomia ose shkatrimi i labirintit në nivelin e veshit të brendshëm. Këto edhe sot e kësaj dite këto lloj metodash janë shumë traumatike dhe ne përgjithsisht preferojmë të mos ti bëjmë, po ka raste ekstreme që dhe mund të bëhen. Por përgjithsisht ngelemi në nivelin e injeksioneve intratimpanike, të cilat mund të bëhen çdo javë, çdo dy javë, sipas skemave të ndryshme të mjekimit dhe protokolleve të ndryshme të mjekimit. Njëkohësisht mund të themi se edhe në rastin e krizës, sidomos te pacientët të cilët janë në moshë të re dhe kanë sëmundjen e veshit të brendshëm, edhe kortizoni sistemik ndihmon shumë në krizën e parë. Dhe kuptohet ky me skem dhe me dozë zbritse. Sa shpesh duhet të paraqitet një pacient për rikontrollat e kjo? Fillimisht pasi merr mjekimin e urgjencës dhe ne japim mjekimin tonë afatgjatë që fillon me betahistinën dhe me shoqëruesit e tjerë, mund të jenë përveç kësaj dhe vitamina PP, cinarizina, pra në varësi të gjendjes klinike dhe në varësi të skemës që mjeku RL e vendos, përgjithsisht, ne pacientët i themi që të vi pas një muaj ose pas dy muaj, në varësi kuptohet, në varësi të klinikës, nëse ai ka një krizë, atëherë ai duhet të paraqitet me një klinikës dhe ecurisë. Dhe ecurisë së smundjes, patjetër. Pra nëse shenjat klinike persistojnë dhe ndërkohë ne na duhet të bëjmë injeksionet intratimpanike ndërkohë që pacienti është duke u mjekuar dhe kriza nuk qetësohet, atëherë patjetër i themi pacientit që të vijë më shpejt tek ne. Por përgjithsisht, 2 muajt e parë japim mjekimin dhe i këshillojmë të vi pas 2 muajve të parë. Dhe në momentin që pastaj jemi të detyruar ndoshta të ulim edhe dozën e vazodilatatorit, pastaj një rikontroll tjetër mund të jetë pas 2 muajsh të tjerë, pas 3 muajsh të tjerë. Pra, shkon çdo gjë është në varësi të pacientit dhe në varësi të klinikës së smundjes, sepse kjo është një smundje shumë bizare. Do t'i themi edhe për këshillat e jetës pastaj. Tjetër, ajo është mjaft e rëndësishme për të gjithë që po na dëgjojnë. Sepse është shumë e rëndësishme dieta që duhet të ndjekin pacientët. Unë kisha edhe t'ju pyes cilat mosh prek më tepër për ky sindrom edhe a ka lidhje me gjenetikën? Gjenetika në rastin e patologjive si menjeri është decizive, mund të themi.
Pra, në shumicën e rasteve, pacientët që na vinë në moshë të re, sepse ne, kjo është dhe një smundje moshave të reja, pra pacientët që na vinë në moshat të reja, që mund të jetë mosha 20-30 vjeçare, janë përgjithsisht pacientët që e kanë faktorin gjenetik shumë të rëndësishëm. Pra ata e dinë që gjatë jetës së tyre kanë dëgjuar ndoshta edhe nga prindit që dikur gjyshi apo edhe strugjyshi i tyre ka vuajtur nga veshi. Kuptohet, në vitet e kaluara metodat diagnostike nuk kanë qenë të këtij rangu që janë sot. Megjithatë dihej që gjyshi apo gjyshja ka pasur probleme me veshin dhe duke qenë se kriza është shumë e frikshme për pacientin, ata e mbajnë mend gjithmonë që momenti që kishte krizën e veshit, gjyshja apo gjyshja vilte, pra kishte nauze dhe të vjella, kishte edhe rënje gjimit, derisa në fund pastaj përfund mund të ketë përfunduar edhe me aparatin e dëgjimit. Pra, dihet që në këtë smundje gjenetika është shumë e rëndësishme. Prandaj tek pacientët që na paraqiten në moshë të re, ne gjithmonë do pyesim për anën gjenetike dhe për stilin e jetës. Është edhe gjenetika. Është edhe gjenetika e rëndësishme. Por kemi dhe sipas statistikave fillon kryesisht në moshat 40 deri në 60 vjeç, që është pjesa më e madhe dhe sipas epidemiologjisë 15 deri në 157 në 100.000 banorë është prevalenca e shfaqjes së kësaj smundje dhe në 10% të rasteve, këtë duhet ta përmendim që mund të na prekë të dy veshët. Dhe kjo është akoma më problematike te prekja e të dy veshëve sepse problemet e ekuilibrit janë akoma më të mëdha. Dhe në fund tani duhet na thonë atë që të gjithë besoj janë të interesuar për të dëgjuar cila është dieta dhe këshillat që do të jepni ju të gjithë këtyre pacientëve. Pacientët që vinë dhe diagnostikohen me smundjen e Menierit, ne mjekët orologë ju rekomandojmë që do të ndjekin një dietë strikte. Dhe ja u rekomandojmë këto duke i krahasuar ndonjëherë me pacientët hipertensiv. Pra, dieta që do të ndjekin pacientët hipertensiv, për shembull, ose pacientët diabetik është shumë e rëndësishme, po aq rëndësishme është edhe dieta që duhet të ndjekin pacientët tanë me sindrom vertiginoz për të zgjatur kohën e shfaqjes së krizës, sepse unë e përmenda që kjo është një sëmundje shumë bizarre dhe asnjëherë nuk e dim kur mund të na shfaqet kriza tjetër me gjithë mjekimin shumë të mirë që mund të bëjmë. Dieta që rekomandohet është dieta, një dietë strikte, pa alkol, pa duhan, pa krip dhe pa kafe. Pa kafe. Dhe për të gjithë stimulantët e sistemit nervor qendror që futen në grupin e kafeinës, siç janë taurina, pra pijet energjike, që sidomos në periudhën e verës dhe ndonjëherë i kemi shumë qejf ti konsumojmë, sa më pak, ka lloje të ndryshme çajrash, sepse në momentin që ti do të heqësh kafen, mund të vësh çajin, por ka lloje të ndryshme çajrash që kanë edhe kafeinë sasi shumë të madhe, dhe këto çajra duhen eliminuar. Asnjëherë nuk mund t'i themi pacientit, bile dhe mua vetëm thoshin që duhet të heqësh kafen, do ta kisha shumë të vështirë, por gjithmonë do ta fillojmë me pjesën e reduktimit të kafes. Pra nëse pacienti merr ose konsumon 3 ose 4 kafe në ditë, do t'i rekomandonim të paktën një kafe në mëngjes. Dhe ka dhe pacient që e thonë veçë, në momentin që konsumoj, filloj dhe të konsumoj kafe, unë e ndjej që ka marrje mençë. Pra, kafeina është me dozë të reduktuar. Të gjitha produktet e tjera të cilat mbajnë kripën në organizëm duhen eliminuar. Pra, të skuqurat, të yndyrshmet, pra duhet ndryshuar dhe mënyra e të gatuarit dhe jetesës të ushqyerit në shtëpi. Pikantet, turshit që mund t'i kemi ndonjëherë shumë qef, për të mos diskutuar pastaj për ushqimin e shpejt ose fast foodet, patatinat, të cilat janë të kundër indikuara. Pra, jetesa duhet sa më e shëndetshme, qoftë në mënyrën e jetesës, në mënyrën e të ushqyerit, në mënyrën e gjumit. Pra gjumi, domethënë duhet të bëhet një orar i fjeturit. Po them pacientët duhet të flenë 7-8 orë, janë të detyruar për të bërë një gjumë sa më të qetë. Njëkohësisht rekomandohet daljet në ajër të pastër, yoga, meditimi, futen sot në skemat e mjekimit. Dhe njëkohësisht pastaj për të mos folur për alkolin dhe duhanin, të cilat në shumë smundje janë të kundër indikuara, por këtu janë akoma më shumë të kundër indikuara dhe pacientët e ndjejnë edhe vetë. Pse mendohet dhe pse rekomandohet e pjesa e duhanit që nuk ka reduktim, por ka ndërprerje në mënyrë të menjëhershme dhe të plot, sepse ka një gjë, o e ndërpresim, o nuk e ndërpresim fare. Nikotina që është në brendësi, dhe që e dim pacientët që konsumojnë duhan se çfarë është, është një ngushtues i enëve të gjakut. Dhe thamë që ngushtimi i enëve të gjakut është në bazë të fizpatologjisë të sëmundjes së Menierit. Dhe kryesisht janë të kundër indikuara të gjitha pijet alkolike. Kështu që kjo dietë e ne është shumë e rëndësishme. Njëkohësisht, një nga shkaktarët e tjerë, thamë,
që mund të ndonjëherë që mund të imitoj sëmundjen e menjerit, është edhe migrena, pra dhimbja e kokës. Mm-hmm. Dhe migrena vestibulare është ajo lloj, është ai tip migrene i cili shoqërohet pra edhe me marrëmendje dhe imiton shenja klinike. Ashtu si të sëmundja e migrenës, që janë të kundërindikuara të gjitha ato që ne thamë, edhe të sëmundja e veshit të brendshëm janë të kundërindikuara, sepse shpërthimi i krizës është ai pastaj që do gjeneroj një proces që ne thamë dhe çfarë çrregullimesh do t'japi. Ktu kemi edhe çrregullimet dhe ndryshimet e stilit të jetë, që nga shenjat klinike që shfaqen dhe deri tek ndryshimi pra pa kafe, pa përdorimin e kripës, eliminimi ose i eliminimi, minimizimi i ambienteve që janë me zhurmë dhe frekuentimi i jetës së natës tek ta pacient duhet të jetë i reduktuar. Me intensifikimin e krizave ne thamë fillon edhe na dëmtohet dëgjimi dhe kjo na shqetëson. Çfarë duhet të bëjmë? Duhet të eliminojmë ambientet me zhurma, dasmat, ose pubet të cilat frekuentohen, dhe për një njeri normal, në momentin që ne jemi në një ambient me kaq shumë zhurmë, nervi dëgjimi do 24 orë që të rikuperohet. Imagjino për një pacient i cili e ka nervin e dëgjimit të dëmtuar. Gjithmonë duhen eliminuar, sa më larg ambienteve me zhurmë, sa më larg boksereve, dhe një jetë të natës që duhet shfrytzuar në mënyrë selektive, një herë në muaj, sepse pastaj na shfaqet kriza dhe gjithë shenjat e tjera klinike që ne thamë. Kështu që edhe përveç terapisë medikamentoze që e përcakton mjeku, dieta në këtë sëmundje është vendimtare, mund të them është 50 me 50. Kështu që gjithmonë duhet të jemi shumë të kujdesshëm në mbajtjen e dietës për këtë sëmundje. Sepse na ndryshon cilësinë e jetës, unë e thash. Ka raste kur pacientët me sëmundjen e menjerit mund të pësojnë sindrom vertiginoz në rrugë, pra duhet pasur shumë kujdes. Këta pacientë në momentin e krizës duhet jenë shumë të kujdesshëm dhe kur marrin, kur duhet të guidojnë makinën, pra të japin makinës, nuk duhet të ndërmarrin të bëjnë udhtime të gjata, duhet gjithmonë që të kenë një shoqërues, duhet të eliminojnë ngjitjet në lartësi shumë të mëdha për shkak të rrëzimeve. Pra është një sëmundje që ne na shqetëson dhe ja rekomandojmë pacientit gjithmonë. Shumë falenderit për gjithë kohën që na kushtuat, për informacionin mjaft të vlefshëm që dhatë. Unë ju falenderoj dhe shpresoj që ky informacion të ketë qenë vërtet i vlefshëm. Jeni e mirëpritur në studion tonë. Ju falenderoj. Ndoqët programin Doktorin e Familje, bashkë do të dëgjohemi sërish erën e ardhshme. Miru dëgjofshim.